Do shkojmë në dyqan në fshat. Dyqan nuk kemi, po kemi një fugon që na vjen një herë në javë, edhe na bie çfarë duam. Ndaj edhe tani, po shkojmë te fugon, jo se na duhet ndonjë kush e di. Eva, miell misri, tha mamit, mos harrojmë. Miell misri. Miell misri na tha që të blejmë. Edhe më shumë do dalim për xhiro, se do djali të shikoj se ç'ka fugoni në qoftë se ka patatina. Këto janë shpellat, ai nuk ecim në shpella. Po nuk u tregoj dot njerëzit që po ecim përpara, se s'kam leje ndaja. Vjen fugoni në fshat, edhe kemi nga shtëpia një 2 minuta, 2-3 minuta me këmbë kaq. Këtu vjen fugoni, siç mund të shikoni, Eva e para. Ka dhe njerëz tjerë që kanë vajtur. Kjo është pamja që kemi. Ne. Shumë t'i hani me shëndet. I got the paru me sea salt. Sea salt, okay. Të bardhë. Po di unë. Në më së porota. Porota një. Po me para. Na, na, po. I peshove në rregull? Dalemi sa janë. Edhe du tregoj shpejt e shpejt se çfarë blem. Blem bukë. Blem croissant Belino të cilën e hëngri Eva rrugës. Kulaçka nga këto të kuqet, na ka marrë malli. Ja tjetri. Patatina. Akullore të cilën e hëngri djali. Edhe miell misri. Një. Dy. Më të shumtat i hëngra në rrugës.